Çështja e arsimimit të një populli është përherë çështje këmtare, prandaj mënyra se si arsimohet një popull është me rëndësi primare. Duke u nisur nga ky fakt, ne vendosëm që terminin e bisedës tonë, një pjesën më të rëndësishme të takimit të pasdites, t'ia kushtojmë konkursit të Universitetit të Prishtinës, Hasan Prishtina, më saktësisht vitit të ri akademik 2018-2019. Për të folur për këtë konkurs, për të folur për gjithçka ofron Universiteti i Prishtinës, ne kemi kënaqësinë që në emision me ne kemi profesor doktor Naser Sahiti, i cili është prorektor për mësimdhënie dhe çështje të studentëve. Profesor, faleminderit shumë që je sot me ne. Atëherë, ka marrë fund një tjetër vit shkollor. Do doja që fillimisht të flasim për rezultatet që kanë treguar studentët e Universitetit të Prishtinës këtë vit. Sa ju jeni të kënaqur me të? Po mirë, kjo është një vit shkollor i zakonshëm, kështu më thonë unë. Kemi mërrinj ato gjitha që kanë qenë të parapara të realizohen. Tash jemi në fazën e themit përmbylljes së afatit të provimeve për afatin e qershorit dhe jemi në fazën kur konkursi është i hapur, të pranojnë dokumentacionin, ku do të më të pranimi studentëve dhe pasaj pasoj fazat e regjistrimi kështu më radhë. Gjithashtu jemi në fazën e zhvillimit të dy konkurseve shumë komplekse që kanë bajnë me staf akademik. Prandaj në tërsinë e këtyre zhvillimeve ne jemi të kënaqshëm me aktualitetin dhe po mundohemi të përmirësojmë vazhdimisht. Profesor, do të që të kalonin konkretisht tek posti që ju e mani, prorektor për mësimdhënie dhe çështje të studentëve. Sa jeni të kënaqur me mësimdhënien që bëhet në Universitetin e Prishtinës, me interesimin e studentëve për të përfituar nga studimet, për të marrë sa më shumë dituri gjatë kësaj faze të jetës tyre, të shkollimit tyre? Shiko, kjo është një çështje problematike, për arsye se varet për raste në raste, ka faza kur vërtet jemi të kënaqur, kur shumë studentë jashtëzakonisht interesuar që të marrin një ori të reja, janë shumë kërkues, lexojnë shumë, shtrojnë pyetje vërtet transheshme, edhe kjo tregon që ka një numër i trive në cilët mund të mbështetemi në të ardhmen, por pastaj sigurisht ka edhe faza kur ballafaqohemi me studentë që nuk janë gjithashtu të interesuar. Po, kjo i përcjellu si gjithë universitetet edhe Universitetin e Prishtinës, njësoj paka shumë qëndrën si data edhe me stafin akademik. Një pjesë e stafit akademik vërtet janë në nivel të detyres, po me keqarët hem jo gjithë prej tyre. Ne jemi të interesuar që gjithë njëri prej stafit akademik në rënd parë, ta përmbushin detyren për cilën janë të angazhuar, për cilën kanë kontratë, edhe në këtë drejtim edhe kemi lëviz, nuk kemi lanë tash vetëm themi në vullnetin e profesorit, por kemi marrë edhe veprime që do të nasigurojnë neve që një profesor dhe heja pat minimumin e nevojshëm të kërkuar e pastaj cilësia nuk ka kur fjerë. Sigurisht. Sikur të bisedonim nga një aspekt tjetër mësimor, ndërmjet veçantit, unë do doja të bëja pyetje për kuadrat. Kuadri i Universitetit Prishtinës. Ju jeni në kryt kësa i dege dhe po besoj që jeni në një uri të pëthuaj se gjdo gjë nga kjo pjesë. Sa jeni të kënaqër ju në këtë aspekt? Shiko, ne nuk jemi të kënaqër me zhvillimin e aspektit kadrëve në Universitetin Prishtinës për shumë arsye. Një për arsye kërësor është që stafi akademik është të hinë mosh, një pjesë tyre janë duke pensionuar dhe ne nuk jemi duke arritur me kohë të ripërtrim stafin akademik. Ka problemet shumë të pëse nuk kemi arrit të bëjmë atë. Disa për tyre janë që jështë dëherë ne sigurojmë kadrë tri që i ka kualifikimit e nevojshme për të punësuar, por kemi edhe probleme kur kemi munges të bugjetit, themi për shpallin e vendeve të lira të punës. Gjitha këto bëjnë që na me shumë vështërsi të arrim të apërtrim kadrin akademik të rregullt, edhe përpasojnë ne detyrohemi të mbulojmë nevojat tona me staf të angazhuar vit pas viti. Këtë vetë në konkursin aktual kemi një përmirësim në këtë drejtim, me qenë se ne kemi hapër dukon 60 vendet lira, për mes cilën nasynojmë të bim kuadrët e reja në dejtë rëshme në Universitetin e Prishtinës, edhe një trend tijil, ne synojmë të ambojmë edhe në konkursin e arshëm, kemi edhe premtimin nga instancët qeveritarë që do të në mbështesin me bugjet, në këtë formë në shpresojmë që do të plëtsojmë gjitha pozitat për cilat ka kuadrë të kualifikuar, e ato për cilat nuk ka shpresojmë që nuk do të jenë shumë, edhe në këtë formë
shpresojmë që nga viti i ardhshëm aspekti kadrovik do të përmirësohet dukshëm në Universitetin e Prishtinës. E qartë, kur flasim për kuadrat e reja, nuk mund të mos përmendim, unë ju them, majat e shkencës në botë, sepse ka shumë studentë Universitetit të Prishtinës, të cilët kanë pasur mundësi të jenë pjesë e universiteteve të njohura botërore, gjithmonë falë mbështetjes, falë bursave që Universiteti i Prishtinës ka dhënë. Kemi, për fat, kemi kuadra tilla, kemi mjaftëri viteve të punët që me sukses arrin të regjistrohen në universitete prestigjioze ndërkombëtare, arrin me sukses të studiojnë ato edhe të përmbyllin ato studime. Me shumë prej tyre kemi kontakte. Një pjesë shprehin interesim pastaj edhe për më kthy në Universitet Prishtinës, por këtu zakonisht paraqiten pastaj disa probleme formale, themi, që nënkupton pavarësisht që farë universiteti i kryin, ne i kemi disa kriterit të para me statutet dhe jashtë atyre nuk guxojmë dalim, aty nuk mund të jemi fleksibile, dhe se ndoshtë të duhet ishën, po ashtu e në regullë momentalisht. Që do të interesimi është? Interesimi është, po ndodhë shpesh që për kondër interesimit kandidati mungon një aspekt tjetër, dhe pse ai mund të ketë shumë cilësi tjera, po nëse nuk është mbrana aty në kriterit statutit, ne nuk guxojmë të bëjmë shmange, për shkak që pastaj kandidatët vendor mund të ngrisin në çështje, por ata që i plotësojnë kriteret, edhe për ata që ka vendet lira, na me shumë kënaqësi i pranojmë të jenë pjesë e stafit akademik të Universitetit të Prishtinës, edhe këtu është vetë rastin të ftoj që mos dekurajohen, të aplikojnë edhe çdo herë kur ka vendet lira dhe kur i plotësojnë kriteret, ne do të mundohemi që ata të përfshijmë. Të gjindet edhe një vend për ta. Absolutisht. Profesor, të flasim pak edhe për studentet e rinë, ata të cilët veç ja kanë mësyer që të konkurojnë në për fakultetet Universitetit Prishtinës, janë ndikur rreth 8500 vendet të cilat, për cilat mund të konkurojnë apo të garojnë studentet për qenë pjesë e Universitetit këtë vit. Po, ashtu si thatë ju, dikurat 8400 vendet lira janë për cilat ne kemi kërkuar që t'i plëtsoj me student në programet të ndryshme, ne kemi gjithset 124 programe, në gjithat të to kemi kërku student, interesimi javën e parë është mjafti madhë, ashtu si që potencu të dhjën hyri, është universiteti më i kërkuar në Kosovë, po ndoshta jashtë Kosovës, aktualisht, në bost informatave, gjithë gjonë shtu rrjedhë shumë normalisht se përket aplikimit të kandidatve. Në shumë programe tashme kemi kërkes shumë atë malë, dhe sësa ne kemi ofru vendet të rrira për student. Ndoshtë të blinë të ceken si programe, si fakultetet adicionale, që të përgjët matë kërkuara, janë në fakultet të edukimit, fakultet të mjekësis, fakultet filozofik, filologik, ku kërkesa për student më rrinë 4.6, 4.5, 4.2 për vend studimive, po pasta edhe më rrënda atyre fakulteteve ka dalime, me qenë se në disa degë specifike kërkesa është edhe më e madhe, për shemë në fakultet të dokimi, program fillor, dikun 6 student aplikojnë për një vend studimi, po në fakultet mjekësit për mjekësit për gjithë shumë 5, gjuhë anglese 5 student për një vend studimi, kështu përkohë një diferencë, po këto janë ato që janë matë kërkuarat. Në fakultetin i cili kërkon zakonisht numër matë matë student për në fakultetin ekonomik, momentalisht endë nuk janë paraqit atë sa ata kanë kërku të regjistrojmë, Po endë nuk o përmbyllë konkursi, po është një shenjë mirë, po të mbetit ashtu është një shenjë mirë. Po definitivisht është një shenjë. Ta shumë e derin përmbyllë, atë do të paraqit numri aplikantëve asë është kërku, po këtu do të me përmend, këtu i kemi cek edhe në konkurs, që pavarësisht interesimit, nëse kandidatët nuk plotësojnë numër minimal të pikëve që janë para po me konkurs, nuk do të plotësojnë numër i kërkuar, do të mbeten venet e zbrasta, por qëllimi është që kur plotësojnë vetëm ata që i plotësojnë atë minimumin e nevojshme që e meritojnë. Përveç kësaj, profesor, ka shumë degë të reja, degë të cilat janë, si themi, më pak të kërkuara, më pak të dëshiruara në vendin tonë, por që nëse shikojmë nga jo qëfar tregu ju në kërkan, janë degë për cilat ne kemi nevoj për kuadrat të reja. Është fakulteti bujqësis, fakulteti i kimis, e shumë fakultetet të tjera të cilat nuk dua që ti përmenë, sepse mund të harojnë do njerin. Më intereson të di, keni bërë ndo një strategi, keni punuar, diçka në mënyrë që promovani sa më shumë këtë degë që janë më pak të kërkuara, por që në fakt
nëse shikojmë, po them nga ajo çfarë kërkon tregu i Kosovar, tregu i punës, janë shumë të nevojshme. Po shiko, ato janë disa dek prap tradicionale në kuptimin e interesimit më të studentë për me regjistru në ato dek, janë kryesisht dek të drejtimeve teknik, inxhinieri mekanik, elektrike të ndërtimit, janë dek të fakultetit shkencë matematike natyrore, dhe ne për ato dek mundësia ndoshta vetëm që mund bëjmë është t'i ofrojmë bursa me kushte pak më të lehta, por krahës nesh në ato drejtime ka institucione tjera publike e private të cilët ofrojnë lecira, ofrojnë bursa me qëllim sigurimit kuadrave, por unë mendoj që promovimi më i mirë për ato programe është vetë tregu i punës. Sigurisht. Për shumicën atyre programe në fushat që i përmenda, është sigur që studentët kur diplomojnë ata nuk do të kenë vështërsi në gjetjen e një vendi të punës, unë mendoj që kjo është motivi kryesor për çdo njëri prej studentëve. Mund të kenë ata vështërsi të caktuara gjatë fazës së studimeve, sigur, po ja vlen se janë me një fazë kur studentët mund të japin shumë shan nga vetja, ja vlen se do të jesh problemet më vonë. Kjo është që do ta kenë parasysh çdo herë student kur regjistron me një program studimi, ata mund të regjistrohen vetëm ku kanë dëshirë, po është pikpyetje pastaj sa do t'ja vlen, po kur të përfundohet programi edhe do të kenë shumë vështirësi pastaj në punësim. E qartë. Profesor, përveç këtyre degëve që janë ekzistuese për vitet të rëna në kuadër të universitetit, do të ketë degë të reja këtë vit, është planifikuar diçka në këtë vit? Çështja e programeve të reja është pak problematike për me u zhvillu tash në kohë të fundit. Një për arsye është që me udhëzimin administrativ për akreditim të programeve të reja kërkohet që për 60 kredite programe të jetë një staf akademik me gradën e doktor shkencës, edhe kjo bën që ne për hapjen e programeve të reja e kemi të pamundur ta bëjmë atë shumicën e raste për shkak të mungesës kadre. Në anën tjetër, ne nuk mund të kërkojmë kadër përderisa programi nuk është i akredituar. Kjo është një rreth i vicioz i cili mendoj që duhet adresohet nga Ministria e Shkencës, Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Edhe ashtu këtë vit ne nuk kemi mundësi. Sepse në famyrë po e pamundësojmë krijimin e asnjë. Po është pamundur. Ka ndonjë fakultet ku ka kadër të mjaftueshëm, po janë pak ato, por këtë vit edhe ashtu nuk kemi mund të aplikojmë programet e reja për arsye se agjencioni i akreditimit ka leju të themi i ka vazhduar akreditimin e gjitha programeve, por këtu në shfrytëzoj rastin të shtat të njoftoj studentët e rrimë njërisi në Universitetin e Prishtinës, ne nga një tetori i vitit tashëm akademik, praktikisht këti vitja kalendarik i bjen, do të ofrojmë një program për student, të gjithë student të Universitetit Prishtinës, është program certifikus, ashtu e qëmë, që kemi zhvillu në partneritet me Universitetin Shtetëror të Arizonës, është program që ofrohet krahës programeve të akredituara, që mundëson atyre të ndëgjojnë 4 kurse, fitojnë kredin nga të kurse, edhe pastaj të marrën një certifikat, kur diplomojnë krahës gradet bachelor e marrën edhe një certifikat nga i program, në këtë rast është program për energji dhe qëndërshmëri. Një program e tjilë do të synojmë për çdo vit të lansojmë, janë program e treja, nuk janë aplikuar më parë, edhe në këtë mënyrë na mundohme që t'i pajisim studentët sa ma shumë e njohëri qysh gjatë kohës së studimeve. Është program shumë atraktiv për arsye se aty do të promovojmë qasjen e re të mësimdhënës të student, edhe mënyrën e vlerësimit, edhe mënyrën e të pyetërit e kështu me radhë, edhe shpresojmë që përvojët pozitivi pastaj nga këto programet i bartim edhe në programet e të akreditumet. Profesor, përmendët Universitetin e Arizonës, që do të thotë që Universiteti Prishtinës në vazhdimësi ka pasur bashkëpunime me universitetet tjera botërore, do të thotë, jo vetëm evropiane, që në një farë mënyre është një arsye dhe më shumë që studentët e Kosovës të zgjedhin që të kjenë pjesë këti universiteti. Kjo është shumë e vërtet, ne kemë bashkëpunime të shumë të me shumë universitetet, ashtë e kanë pa mundër me përmen, me cilat në aspektet ndryshme zhvillojnë bashkëpunim. Bazuar në atë bashkëpunim, ne kemi bo ndërtimin edhe qendrave ndryshme, ndërdisciplinare në nivel të Universitetit Prishtinë, zyreve ndryshme,
por me një infrastrukturë shumë zgjeruar asaj përket aspektit akademik, mënyrë që studentëve tonë t'i ofrojmë sa më shumë çete të mundur në periudhën e studimeve të tyre. Sigurisht, gjitha këto kanë bërë që Universiteti i Prishtinës të jetë edhe më të tjerë shumë atraktiv për kundër vështirësive që kemi të njohur me to. Mirë, profesor, krejt në fund, po flasim pak për testin pranues, do të fillojmë me 21 korrek, me 19 për të mbaruar me 21 korrek. Nëse zgaboj është ora 9, koha kur është përcaktuar, por që kjo është relevante, varet prej degve kur kanë vendosur që të mbajnë këtë teste. Lidhje me këtë, unë i ftoj studentët, të gjithë të interesuarit që ta lexojnë me vëmendje konkursin, aty janë të precizuar të gjitha datat e nevojshme. Provimi, domethënë, testi pranues fillon me 19, edhe zgjat deri me 21 korrik, varësisht prej degës ku studentët kanë aplikuar. Pastaj me 22 korrik do të bëhet shpallë rezultatet preliminare, ndërsa me 26 korrik rezultatet përfundimtare, që i bien, ato rezultatet preliminare nuk do të thotë që janë përfundimtare definitive, aty korrigjohen gabimet, plus ju jepet mundësi studentëve 48 orë pas shpallës së atyre rezultate që të ankohen nëse kanë vërejtë që dikun ju ka bënë një padrejtësi, ndërsa me 26 shpallën rezultatet përfundimtare dhe aty merr fond se përket afatit parë të këtij konkursi. Me 27 korrek, studentët kanë mundësi të tregojnë dokumentet e tyre nëse nuk janë regjistruar mirë, që pastaj nga fati plotësues të dërgojnë dikon tjetër, i cili fillon pastaj në shtator. Gjithashtu është shumë e rëndësishme që studentët e pranuar ta respektojnë afatin e regjistrimit me program, i cili fillon dikon me 3 shtator edhe zgjat deri me 30 shtator. Duhet ta respektojnë këtë afat për arsye se nëse nuk regjistrohen, pavarësisht që janë pranuar, ata duhet të largohen nga programi. Tani më japë pak frikë, po më duket sikur po e kujtoj veten atë fazën e regjistrimit. Duhet më përmend këtë për arsye se zakonisht studentët nuk i përfillin dhe pastaj ju shkaktojnë vështirësi të shumta, edhe kemi të lëshë pastaj edhe na me arsye pse nuk mund të zgjosë. Profesor, faleminderit shumë që këtë ditë weekendi ja keni kushtuar kësaj çështje kaq të rëndësishme. Po ju urojmë shumë suksese në punën tuaj edhe shpresojmë që kur t'ju kemi herave të tjera në studio të flasim edhe për më shumë projekte të tjera të suksesshme të universitetit. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit për mundësinë që t'ju njoftoj studentët me çuditë e konkursit, jeni të mirëseardhur që keni ishkaurit në Universitetin e Prishtinës. Faleminderit shumë.